Kam disa miq shqiptar. Ornella Muti rikthehet në Tiranë dhe merr kullën e Sahatit. Aktoria ikoni Itali, e njohur gjerësisht dhe nga publiku shqiptar Ornella Muti, ndodhet për një vizitë në Tiranë. Ajo është pritur sot nga kryebashkiaku i Tiranës, Herën dhe Liaj. Kryetari i bashkisë së Tiranës, Herën dhe Liaj, i dhuroi aktores simbolin e kryeqytetit, kullën e Sahatit. Kam disa miq shqiptar të cilët më kishin thënë se kryebashkiaku juaj është shumë i veçantë. Tani mendoj se je vërtet i tillë, prandaj jam shumë e kënaqur që takoj një kryebashkiak si ju, plot ide të mrekullueshme. Herën e parë që kam ardhur në Tiranë kam qëndruar shumë pak, por tani shoh se qyteti ka pësuar një ndryshim rinjësor, ka thënë Ornella Muti. Po ashtu dhe Shqipëria ka bërë një përparim të dukshëm. Kjo më duket diçka e mrekullueshme. Ju e meritoni pas gjithë atyre viteve të vështira, u shpreh aktoria italiane. Velia i shprehu mirënjohjen asaj për kontributin në kinematografi dhe për emocionet që i ka dhuruar të gjithë shqiptarve, sidomos para viteve 90.